Da, evo, un calzant dret, deci, ca? Hai de pare gust? Am în dreptul un calzue. Se te pac me experiență tonă, po, ta? Dăsă și mâi me mësu dișca pe tine. A kine ai experiență, për shumë, dișca me femna, ti mu calzu dișca... Pe tine, po, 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 vesh nuk për di pe cilës mi anis. Vrejt se ka problem pak, pak me nej. Unë jem këgja rrëm, për ka femna të njem shumë e pa më shërshëm. Unë e vesh rrëj, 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 deri të qesën zëzë të bërës. Femna. Jo, bre. A, jo në në për butika e bëj femna, këto. Të më butika këtë femna që jenë që punojnë butika, e ke po këto. Jo. Nuk i marim gjithë ka në punë atë. E ka në farë vizatimi atë. Në farë vizatimi e tërpër, në farë. E jenë shumë, të, shumë shisha të lomës jenë. Për ka të i drejtë. Ka, bre. E. Shko me hëso që i gjanë perë, tha tri o tere. Se ka shlirë, A, tha kemë dhe të 14, tha shtë 400 dhe aki. A, tha jetë të baj i gare, tha shkësha i gare. Tha shë një konfitua 2 milion e 500 mjerë dhe të parpëm. Gjoma, tha shë një mund i gjam për 400 mjerë. Edhe i kisha në një atëra 400 mjerë në përgjep se doja së rikërbe, qka e të 400 mjerë për është ishtë plomës. Aja, tip top, zvejt. E, dhe ja gjuaj 100 euro për i qampera, di me shtu dhe numre dhe telefonit. E, dhe dullu me to e bonda për krepe kjetë. A, jo, s'ko, jo. E, gjithë që i ta e më cilën, a di, veç, a to që i të shtinë thëmën e për krepe kjetë, bej. Ti. A. Jo, be. A veç që i të eksperiencë e kjo? S'ki i diska më shumë? Të le fa, hajt, fare kiti, hajt, fare kiti, hajt. Hajt që përdoket pak ty, hajt që përdoket pak ty, hajt që fare kiti. Unë e për shumë 37 vjetë, 37 vjetë i këm bo, kur femës këm pas. Kur? Së këm ditë me rajtë, unë të alavezhji si jëmë kanë. Të ke fërë e së më legruja. Ja, ja, për së këm pas. Unë me mësit të daj, unë me mësit jam martuaj. Unë, se asë këmë di, që që jemë konë, si mi e mi, vesh më ka thonë anusja për të vjetë. Edhe vesh kër e këmë ponë, dhëmë, kur që tjetër? E, ka të rëbën e eksperiencë, vesh, a monit kohët për dhija, për së më nga kërëtë, për dhija, për pula, ja. Për dhana, ka fjollën. Për dhija, për pela, për së më kërëtë. Jo, për ta, jo. Jo, se qëre, unë, jam pak ma serias, nuk jam si kur ti a i garëgji, nuk di me rajt si kur ti. Jo kesh e blejt ta 400 vjetë. Për krypë e kip të bëj, për krypë e kip. Të të lavezhije bre, ku me ditë kanë e ke zjeti ashtë. A ka folë shqipë që ajo që i ke thoni kam 1200 euro i këmë këtë një një. Ja, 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 rusink, rusink, ja është ma shqipë, ja me shqipë që. Ja, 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 shumë, ja. Qatë të bërë konë. Rusink, u për shëndetje të një shumë, uje por zëtën. Qatë të bërë konë këtë mua beti? Ja, unë du me mu që ajo ta ngu. Ja, shoku jam këtë Kosovë këtë me 30 cent, 40 cent me një makijato, në ti bëj për krypë e kip. Jo, bre. Pa, ba, dhe ju marë pare, bële, këtë maj mu e. Ti, me një kafe. Pa, që? Kaj, ku. Ta për të shë mollë me një lukë në goj. Me një lukë në goj, të në ditë një bëm për e veti. Kosovë, Albanar, fërëndire shumë. Ua të një shohë loj që të hinë pak për po me kore. E të thonë bre? Që shbe me një lungë ngoj i bon për vetit e? Të në ditën që të me një kapët të avë të të ndërë. Jo për vetit, për krypë e kip i bëj, për krypë e kip. Jo, shohë jam, jo, jo, shohë jam të. Kërë pak më kanë, ej, që një sytë kërë me kanë një lajmë se të pëmë doket edhe i e të më përzije. Parëm deri të një shohë. Hajde, ka A të këshimim, ku me të mbërë sa që patë me hi? Jo... Jo, bëta, jo. Valoj me nua që pu më kalëzën të qka për i me, se rezesh kështë. Jo, tha, i këmë thonë dhe ma i se me... Se rezesh... Që fama du të mi rajt, i thuj, jem këm pore. Pse? Pse du të mi rajt? Se, kërejt për pore për përnojnë ditë sotit, këtë me pore për përnojnë.
Edhe ato kanë qenë me pospore. I mon 50 hotele 100 herë në gjep i mon që të, edhe i shkanë që ashtë të shqitore se shqitore punuin ato ato të bume të mloja. Edhe ja gjuë me 50 herë 100 herë se zbojt. E hajtë ka zëmë pasore. Dhe ka rriti që kështi Barcelona 2 dhe të ka orë 3. E hajtë ka zëmë papore, qysh me bo femën papore, qysh ke bo femën papore. Kela papore që ku jenë papore ti asë shqitore së mërhen. Papore që ku jam ti ashtë nuk e rrez kjerën. Ti, meri me thonë shure kër të bëjsh të sabati kër të lëshesh ujtë që ta me pore. Me pore kër të lëshesh ujtë, qka dhe dhe dhe. Ti e pagun që ta ujtë. Ti shure s'më në për papore. E pe bën përnën për kërë për kjerë. Sa u bërta të bëdoj, për me vëzë të veta? E, për që shtë? Ta argumentova, ka pak me fjollë, ka pak me brime, ka pak ta argumentova. Daj, ti mu pëmtu të shtu vetaj. Të të shpak? Pa pore vesh me menu e munesh. Qka menon për shumë pa pore? Ti, qka menon? Hajt kalëzo. Ti kësë ka tru për shka ta. Qa menon ti? Kësë ka tru? Ja, dru, për thëmë s'ha, një këshi jam të volë qëtë me njënë njështë. Një këshi jam. Blenja, vërë, blenja, ton ka pak, blenja 50 metra dhe cënja. Lebre zë masa ne i kryu ato, hej. Da më mështi milohem që tash. A së përshë që jam lajfa? Ne e bezu i se ato, të të s'lypin me hangër. Jo, vedoj, për qysh më kam bërdu. Atë vetë qesin me hangër, nuk lipin me hangër e! Pritës t'ja nali zonin, pritës pak, pa ta nali zonin vesh pak. Ka ta albe gru se po më dodë në të piskit në rësik t'yne. Ka dale, që ta shumë e i loj e hante dhe kryet këmë a vetë. Ala, për mindër. Papa, a i thejë mësë bëgë shtë të motë. Jo, më vëzë durej, ma, kush për durej, se a loj, a se a preko. Ja këti kamerën, dhe gjitë për jarë. Dhe gjitë për jarë. Dhe to. Nësi leni disa gjana, edhe ku ferin kur te qështë që t'ja këtë që qështë e vlasalio. Po, kalja këtë fëstonat, e zdi që fëstonat. Kalja këtë fëstonat, edhe këtë live që te. Raus duj, muna duj edhe vetë. Vetë këm lintë i vetë këm e tekst. Ajtë kalë zëna t'i kështë që zukon që këtë tekst? Kaljani disa gjana, edhe kur ferim kur tete, mos ja falni, dhe kalni ata fustana, kalni, mos ja falni. Po gati e ki, pas pja që labrë doj. E anë të zhëbi, ure e thash, që po ta me thonë që ka shdi që ku me da përdashni. Kur të... Hey. Hello. Hello. Hey. Hey. How are you? Hello. Jag mår bra tack. Du då? Ja, du kan svenska. Ja, jag kan. Ja. Vad bra. Du vet han som spelar med oss. Han alltid skojar och så här. Så ni måste förstå. Jag ska översätta lite. Okej? Okay? Om ni har en till ni kan lägga in så vi spelar en match. Hey, what he say? You want to do a match? Yeah, well, I don't know. You match with me? I don't know. So all of us. We need one. Game. Yeah, I think. No. Sorry. yeah. Hey, no. Hey. Yeah. You are friends or mother and kid? Mother, we are friends. Ah, friends, okay. Qëra e në thuj e lirë thuj, për se unë jam shumë në gjendje për në martu sëtë. Am proga, e një single, jo vil ifta i dok. Shumë i gashë. Vi vilin ti ifta os. Jem shumë i gashë këtë edhe kom pare se jo kom zonë ato Barcelona në dysh. Which one of did you thought it was the mother?
You. Me. Yes. Oh, what? Oh, now, darling. Ten boys he met Kesha so inna. To jasniona, ty wiesz, bo miała gore, to już dwie mije. Am bola skojar, nie moste warsztor. Am bola skojar. Ja. Alltså, vad gör ni då? What are you doing? Chabo bomba vetsa. Nothing. I just live every time in TikTok, every day, every morning, every... I nothing. I eat sometime, I go to toilet sometime, but TikTok every time. Understand me? Yeah, we understand. Yeah. Hey, e qysha, kishin këtë frajera, jo? E një single, e le? Han floka? Yeah, we are single. Oh, e ti thuj, këm! Me too!